Po ndrojmë ambient në hotelin Palace, prej një vendin një vend tjetër, shumë qka të bukur, po mundohem t'ju sjellim për shikueset e emisionit Summer, një kafe me latte. Unë kam kënaqësinë, sepse i kam 2 mikesha shumë të mira, 2 mikesha shumë të mira të radio televizionit një sërmin një, për posë që janë mikesha edhe të mija. Zamfina Ismaili, Ryva Kajtazi, mi se erdhët në Summer një kafe me latte, në kënaqësi. Mirësi u qëtëm, kënaqësi edhe për neve, definitivisht. Jemi bashk, zani është cuja që hera e parë që jemi bashk. Pas gjitha saj cuja që ndodhi që nuk isha dashtë as pak që ty në atanë, përshkak se kemi diskutu, kemi fol, edhe publikisht në përmjet emisionit, gjithë shka kemi të rëgu, e di se sashtë, në më thonë, për ty, si ndijeshti, por gjithashtu edhe gjithë familja, me marë parasysh se njëjtën gjaj kemi ndje edhe një. Dhimbje kemi ndje edhe një vazhdimisht, përshkak se jemi pas mësuar, kemi qenë gjithë kohës. Por si do që tjetë, sër përfolim për gjana treja, përfolim për verën, po të vëroj që përsërit të vazhdosh, fuqishëm, faktikisht edhe ta kesh ashtë energjin pozitive që i ke pas gjithmonë. Në anën tjetër, unë e di shumë mirë se edhe pse faktikisht koncertet edhe gjitha ati je me shoqënie me gjithë këta, po prapë se prapë, ato e ke ofër vetës gjithmonë ku do që je? Edhe pse vendosim mësë me diskutu, nuk mu i pa cekë që ndihma jote që është nga dita e parë o konë e pa diskutushme edhe krejt fjallë që mi ke thonë më kanë dollë në shta që ti je përëgu para me edhe po kom që publikisht me të falinderu dhe një herë se unë si krejt familja dhe vim kohë pak po shpresoj dhim ta pak në kalim. Ajo është fakt që, ajo dhe më tonë që nuk largohet asë një moment, nuk largohet dhim ta, gjithë dhe ditë ndështë ta vjenë dhe të ushtu, ma shumë, po si do që tjetë, jeta vazhdan, s'kemi që atë bëjmë. Po, jemi në Summer një kafe më labin, edhe kur jemi të kjo pjesa e Summer një kafe më labin, që shpeshi janë i verën? Mirë, nëse, në ka marë vërënd, pak sot, po do pak Suza në i prënën edhe shionë. Mirë, Vera, gjithmonë është e mirë edhe pse sezonën e verës kena pak ma të garkum me aktivitetet tona, apo si të që tjetë Vera ka atë bukurinë e vetë, knacinë e vetë. Ja, është. Vera, Verë. Që kemi? Mirë shumë. Si do mos që kjo ultimi që bënu me Zamfinën dheri këtu, nga ka relaksu, jemi knaqë edhe gjatë rrugës edhe këto. Të në rrugën këna hongër qipsa. Të në rrugën këna hongër qipsa, e nga konë unë, po si të që tjetë, mirë për galu tripe. Më lafër shtypje dhe ajo që e keni po me kështu, me minuta, me sekonda, po më doko, gjithë rrugë e ti, gjithë rrugë. Gjatë autostradës, ku vozitja ka qenë ma konfore, normal që kom vozitun, në momentin që përfundoj autostrad Mirë, që në me thurë Miloti me qërby. O, Milot. O, lëmja nusja, shqitë ko. Kalimderit, Milot. Kalimderit. Gjysë rrugë, po. Kështë që e mirë. Po, kur u presh rruga dhe fillu në gropak, ma lamu. Edhe kur nisi më shpeshtu policia, e une kom punë gjithmonë mirë në komunikacion. Eki punë mirë. Perfekta. Kur gjithja me lidhën, kur se kalej 60-100 e këvrejt. Po, shumë mirë, ka në thashtë në finë, s'ki në bujme me nga dalësu shpecinë, se jena në regullë, tha po patent nuk kam. A do të dushe me kalëzo? Patent ta nuk ka, tha dhe rrallë herë, kom tha se ma marim. E kom më në për shpe, ka. Po, është të përtit. Kluta. Thash me së mësë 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 m Shumë nice edhe promë kërë kena ra me flejt Ryva, unë nuk theva në dhomë se dola dhe rjasht me lezni cigaret, ashtu theva në dhomë Ryve në kështë zonë gjume. Po, 2 orë mas kësa ju më ka zonë gjume, të natë një mësilë në shtratë, jëmë kolitja, këmë shtini telefonë me mushën zërre, kullu e dikur qohë piu, dherën 3 gjysë që asy, trak, e sot 9 gjysë kërë e gjuhë, mëllë edhe mu me më qumë, vanë se me më lonë në flajtë. Veç mirë, shumë cimere urtë. Onë jëmë pak ma gjumashe, se Zamfina, Zamfina u ka nëjë dheri ka në 3 gjysë, 4, po. I kom veneru zidat. I numërë isha krejt pikat. Unë e kumë bo një gjumë të rahatëshmë definitivisht. E, ma si s'të kom këtë
sy për mi në shtratë, këtë me të shpupurisht, të dyshe e ku të kësha kalzunë e ty. Kështu, sa më një kafe më labin, për kujtojmë disa prej momenteve ndërsa që në përvite që i kam kalunë për pjesë të misionin që i kam pasë. Leksikoni. E mani mend leksikonin si ka qenë, kështu që po e mani leksikonin e juj privat që i keni pasë, a e mani në mend? Po. Unë nështë një prej njerëzve të pak që s'kam pasë leksikon. S'ki pasë leksikon. Po ke mush leksikon për shoqen të shoqen? Po, më ka ranja, më njerë dy nështë kërën kone. Ato këtë firat, shkollë filore, pa, shkollë filore. Po, në s'kam ajt. E, a e mani me në simpatijat e para kërën e kërën e pasë? Ishtë ashtë vë nuk onë. Unë është simpatijat, unë e kërën nuk jam të shërën të shërën. 13 në qatë u konë. Qatë u konë në më të na? Qatë u konë leksikoni pasë që këni mu? Unë e kusë konë qenë e dashuru me ashtë kurë. Dashuru nuk konë po ashtë, po edhe t'lutem shumë, po më ofen tërnë edhe dore dalë për emisionit. Unë jam Virgjresha Maria, please. Okej, kemi na falë, unë shkaldova. Më ofen dove. Unë shkaldova. Edhe unë po shkoj e këtheu ti vetë. Më nej se ki rjotës, se i laun e vetë. Po. Mosë falë. Ska problem. Okej, Zampinës, shkronja e parë e simpatisat, e manë menë? Ha, shkronja. Që, a ti hi felë se kom marak? Në atë lagje ku e të ishim, që atë lagje ku kom lindë, në është afër shtëpis plegjëm në Prishtinë, ka qenë një dit e bukur pravere kërë kom lindë, thashtë që kom hi felë. Një djallë ka qenë prej Amerikës Shqivike dhe nisi ka pak më ngucë dhe unë normal që u bëjshat që s'më pëlqenë se unë konë këtë gjatë mi pak më agresiv, pak më ashtu adin, ale sot më se pëmi unë asë nuk e këshirësha, po emrin Albane ka pas dhe u konë më i masonë. Po gjithë mund pime refuzime dhe shprejit këshia ka pas, adin është ta që shtë disheve shprej, dashnin po kururita u zbuta, që kemi? A kemi? Jo, në kësë historie s'kam. Po mënoj nuk... Murres jo mërdejnë. Po mënoj... Murres jo mërdejnë. Sak me ditë simpatinë e parë që është për përshkruun të jo, normal. Unë e ma i të sa po më kujtohë atletja tërsanë, se i vesh këtë ma i ka palive. Po tybe. Jo, kom pa simpatia, normal, edhe gjatë shkullës filloret mesme, po nuk... Jo, diçka kështu... Po, po edhe të me shkullë kom pasë. Po, simpatia. Simpatia... Unë e me harrova, unë s'kom pasë, ose da të kukë që shumë vulla me disë misione. A, unë e Shqipri? Nice. Në gjatë këtë... Leksikonit ka pasë edhe shumë shumë gjana tjera. Edhe se cili pri uve keni pasë ka një, kur moshën erinisi keni pasë ka një, ka një... Me thunë kështu ka një konktarë ose aktorë të preferumë kështu. Po, unë e kom pasë Adelina Ismailin, për shambull. U kanë, nështë e kumëtarja vetëme që ka qenë aktive dhe u kanë shumë enë në atë kohë edhe normal që e kom pasë idhull. Edhe besoj që shumica e njerëzve në gjeneratës që i përpasim e kam pasë idhull Adelina. E pëse pepermen më ofrën të janë para me. Po, fati, i kanë shumë e vube. Jo, para me edhe me kështu se. Jo, edhe une e kom pas Adelinën. Për pas motre, kom pas e si shembol, që është do të mi thuj barierat, me bo revolucionën muzikë, që shka ba, jo, në arte, në gjithë shka që besa, jo, që e kom motre për s'ka pas me të. Ama, une, prej aktorve, duna me cikë që e kom adhuru komplet këtë Mehmet, shpirt Jim Carrey, se u konë aktori artisti komediz, edhe qëtë shumë ja pata këqyrë filmat, sa që prej që atëherëshin kam jetë me bu shumë gjestë me ftyrë kur foli, se tu imitu që bëjke, edhe kërja imitu isha, Adelina edhe i keme dek tuk ish. Edhe halo, që tash më sa vjetë e ma buan imitu ma breve që njerë, unë njëve, jo! Veq aktorën e preferumë se kalcove. Shumë kujtohë një shka që këmë pasë, kërë jëmë kamë fëmi. Qënë të rabëllëta? Apo, a parën të rila martu, edhe s'folë mu. Jo, jo, po, aktori preferu, nuk do me thonë që, tas... A e dhe që shi fjashtë një fjerë dhe se po këtë dhe në anë e kati, që shi lëbë e një sabane, po së ryba, shka jo. A shka jo, ne, a shka jo, ne. A i dhe problem. Nuk ka rëzik, nuk ka rëzik. Shtetë qytetë zakonisht u konë shtetët. Po, shtetën. Edhe një pytje që duna me ta përkujtu se mu kujtu, o konë pa qka s'mundesh me jetu. Po. Pa qka s'mundeni me jetu u konë për para? Okej, pa qka s'keni mujtë në atë kohë?
Po unë e shkrysha një fjali të mua dhe që ka sqetësha në të, po që ka e maj në men, një shok jemi, një kosisht djualjat në nërmerovcit, o konë pak ironike pa të shu pa oksigen. Pa oksigen? Po, e pa dhe në shumë bukvalisht, ashtu pa oksigen. Po së punë kujtuat që në shumë. Garanti, shtu pa momen. Garanti. Edhe unë e po së mujtë a me thone. Garanti, këm shtu pa momen. Kur jemi të këto pjesa leksikonit, shtetet, qatë shtetë që keni pashkru, cilin shtetë keni pashkru, e mani men, sëtë? Mu jo. Se mani men? Unë detajën përgjithsi që kjo pjesë nuk po më kujtohet shumë, se dhe nuk kom mush shumë. Më kujtohet në erës e dy. Ama, unë e jëmë në horoskop peshkë. Edhe me murin e kom pak pishkote? Pak pishkot, shumë harë e ekstrem. Edhe ashtë kur ti po përgjith që është bashkë buk falisht, unë e vëshë po me se su kujtohet. Definitivisht. Unë e harëj shumë e më dem në horoskop. Harëj, shumë harëj. Ma shumë edhe unë e peshkë, asë në kanë halë. Nashtë a jedhe të peshkë të kujtohet. Peki, peki, do të ahem peku. Jo, nuk më kujtohet. Edhe nashtë amë përdu jebë ka ma pak nashtë a jenë marë me leksikone. Nashtë amë përshqini ma pak ma shumë. I një konë inë me leksikone, që për thute? Ma gjithë jena konë ma karavesh, që ka du shtuaj. Në gjoni më konë shumë. Nashtë a keni pëtu ma shumë, keni buqë si sene ma shumë se na. E urti unë kom e laqë, zdi sen. Kur kërkan se kom gucë, asish. Të kjo e shteteve, po, okej, nëse s'keni mush leksikona, keni pas në i shtetë që keni dasht, kur i në konë ma të reja? Amerika. Po, edhe tek qëta është bon e këmë vizitu, të më kohë. Edhe onë e këmë pasë, qëllë që është imponu se kjo punë Amerikës për filmave, zotë që na e kena bindjen që me shku atje, parët në përndroj, kop, tap, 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 e shetë Tom Cruise-in, Jennifer Lopez-in, krejt, atë në vishë me këmë shku. Po, unë jëmë konë, po s'kom rikur që me po. Se për 7 ditë i këna pasë 6 koncerte edhe një photoshooting dhe Fadil Berisha, sa në s'kom po. Aeroportat një me, po, edhe taksistat. Po, aeroportat i këna mësu përmenë që krejt aeroportat i dim. Ha, bash. Krejt aeroportat i dim përmenë. Ama aeroporti e malë, për pak me hupë. Katër kongët e juja, se kom pasë rubrikën 4 plus 4. Katër kongët e juja që me ndoni që i kanë pasë, apo e kanë sielë rrëven, apo zamkinën dhe i këtu. Spo di, tash preferencat e jemen ashtu ashtu ma ndryshe me të publiku. Në ka do kongë që shumë njerëz më tojnë që kjo kongë më ka pëllqyë dhe këm flejti më qume që të kongë, po në ashtu nuk është në listën e të mija o matë preferume. Po kongë Hajde Zemër është një prej kongëve që është mirë pritë ma shumë të prej publikut. Ma ndej është Banatoria, është me pijamat e tua. Apoteka. Po, prej kongve kështu më fillim, kështu që qëto jenë disa prej tyne që njerëzit halja mi përmenin. Zan? Ka plët, unë kam shumë kongë, lutem që në ndërto është do lulletë e bënari. Pala jo, e më jashtë, du të dhja. O, mi hi felle fella, jo, dhe lejnë gjyje pagaru e shumë. Jo, unë e gjithmonë hitin matë maltemin e kom konsideru diri shtash asë i fundit asë i pari, po ajo o konë 2006, në tash para asoj, o konë edhe dueti me Adelinën, dy motra një fresh, e pa të bërë shumë buj, si do mës teksti që o konë ndryshe, edhe partizanin e vogël, një kësështë qatë vit e kom qitë si duetin me Adelinën, do me thonë 3 dhe ishtë ashtë bënën edhe një tybe. A e pëllim të fundit? Edhe gajtë që jonë? Jo, ma i gajtë që jonë, së më pëllqen. Ty së pëllqen, po u ka një prej kongëve ma të... Dëgju me a? Ne, të lutëm shumë, a ka u kongëve me që nuk e njëve? Jo, që ne kom shumë po. Në falë, se në është edhe po ga bërë. Unë në Amerikë shumë për shkoj për paparacive të lutëna. Jo, edhe tjetra, ti pa mu nuk mundesh, nuk u konë veqetu. E gajet u. Bërë, e së në një vece, e së në hisha atë elqukë i shia, i qishë ish kërkonë. Po, thash, unë gjitho vjetë 4-4 hitë, që shponë në ndërë. Definitivisht pas ke plajtë mirë. Kush vlenë pitre gjizë dhe i njën e gjizë, hajtë kalëzëm. Kërme e shumë milë. Kjo dhe njën. Kalëzën e ty, bënëm plajtë mësonë të, po s'ko me qitë një qarëshaf mi i krymë, ta, aaa. Hajgare po bëj se jo, që to që i përmena, valla, labe edhe ti, pa mu nuk mund është gjithë qështë do të me përmena, edhe o kone ndëgjume, po, adin ka qenë ma moti, kështu që po shpresoj, nështë asë i vjetë, nështë a vitin tjetër, po binë hetë. Që to dhe të vjetë e funit?
Po, mirë o konë, ta shto e mërë parasysh sa ma kualitet jo në konë rrivë kongë, ma për para. Ishte vërdet. Po, ta shto lëgarit e ngrasim e shta shto në kongë shumë sezonale. Edhe nuk është problemi veç të na. Ta shkam sezonale. Është punë kolektive që nuk është e duhun. Definitivisht. Okej, po du më pak për restoradën. Me ju ka restoradën. Po. Hajde. Ka ta shështë të me në sratë? Jo, u, zatë. Qysh për më nëshë me folë? A, normal këllo, a, për shka në tire? Telefonin po jëmë të i qëzu. Marrë ja zotit. Ti pa pesilë që unë e marrë hëmë të rgoja? Ja, së shtë vërtet, nuk ka absolut, jemi shumë. Nuk di ma më të spjegu, nuk ten goja me qitë lafe që të mira. Jo, përshkruje, përshkruje veç, mos e exagera. Veç sakë, qysh është, aden po, mos të rajna. Mos të rajna, hajde rrëm një dhe. Zana fila, pashëtëm. Rjen nga fjalla estra. Që do të thët, pashëtëm. Magma e vulkanit është në estratë. Gjitha ta që nuk t'kini ditur, pra, zana fila. Po, ka tashëtëm e kapja. Ka tashëtëm. Ka ka. Ka, zana fila. Shumë të zdyshëm pas karo me një. Hesh. E dhe na, krejt e strada duke nësha. Kapim atletave dhe në kategorin ma tranë. Po ka dhe caktave shë. Po nuk i kursejnë tranat. Nuk i kursejnë. Lutëm. A ka ndodhe i sot mi u rajtë? Ndikosh mi u gënyjdi për shprej e stradës. A ju t'jua? A ki pytja që si u kanë rajtë, a që ju kanë rajtë? Jo, qina kanë rajtë! Aha, se kesh të menu a kona një që s'um ka rajtë? Po, ka shumë. Këtë pytje mu është në zënë? Po të në rrugës letë zetë pa thonë. Ku, ti më zetë që e folë që në veqë rëshatë nga isha. Hajsha në i qipë të aty këtu. A, zëtë. Po, ka. Në është arrenjë, po mos dalje në fjallë. Mos dalje në fjallë, po. Jo, ka të rrenë. A ka ndë një që së mundin me përbalu asë, asë pak jeqë? Në i qëka? Në i dykon për i sotë që së mundin me përbalu, po këtuna shqit më boni që okej, kemi raportet e mira, shumë e këtuna së dënë zemëna. Nja, në ndërarësujet se tashun e populli rrëv. Okej, se unë e përshë. Përshë pati pa. Êshtë që mu ka dhe më thojnë je pak ekipak, je pak mene madhe. Mene madhe më thojnë që ata që kur më rajnë i sen, adem pa asë një arsye edhe onë në tjerën tjetër që i shos ju folit. Për shumë e thjeshtë, tja, po më rrenë mu, plus po më rrenë më ftyrë, pëse me të folën e ty? Unë e kom që të qëndrim pje vogër e kur se kom ndru. Kur e du, dikon e du për një me. Kur se du, se du, kry, s'ka mes kjo puna. A, ma konfirmu dhe dhe ti me vullë komunës. Unë e jëm e kunder ta nëse një që... E që ta një ku një zanë fina, jo si jo më një me në mojë, nëse një që një kolegë, nëse një kolegë ka fulti shka që pak i kesh, nuk është ashtu. Nuk e njëraj, asë nuk shtoj me thonë se ke thonë me bo rëmuj, thjeshtë se një e një mirë dhe dhecit, nuk muj me pasë shështë një matë gatë. Apo kuptanë, muj një përshëndetje se profesionin e kemi të atil që dheshtes dheshtet, bjen me një emision, bjen diçka që ti du është me pasë një se një e një mirë. Allah s'ma një, që asë emisione, asë koncerte, në tyre banë. Nuk jam tip që... Kështë më rajte për që të si një kanktore që se... Duvna me qitë, duvna. Pash, ajo jetë të i ke ja, nejse, e kështë unë gullë. Nejse. Jetë në Kosovë, po. Edhe? Zdi qa me të thonë, është si... Që shifojnë ati, kameleonit. Edhe veta për do extension, që në të njetën me extension të umor, pejsi i këm kallë flokë 17. E tha, jo, tha, unë e të i bi. Jo, tha, shvi që kallë zëmë ku më i ble. Sa jo e deke. Jo, bre, tha, unë të i bi. Edhe tani, në ndërku, Niva që do me thonë u ardhe, s'mi ka pru. Edhe jërën tjetër që e pash, i kalova afer si para murit edhe si polja. Se më rajte pa nevoj. Unë e thash vishku mu i me ble, nuk thash beme, pa pare. Po. Po që? Apo kuptan që kjo t'i rriton, pa nevoj. S'ki bre nevoj me rajt, keq, mirë, thuje. Po nejse. A ka person e sra që s'kish dash kur me këndu me ta? Me këndu, e kini dikën që s'ma dha në zemrë me kënu me ta. Po, varet, varet se ka edhe kolegë që së përshlatim në zhandër, për shemëll, në stelë, pa që në ashtë asë kesh mujtë me funksionu. Po, unë e më përgjësi, me krejt, për një me krejt njerëzit, me krejt kolegë, nuk është që kam në i raport keq me asë njënë, me krejt këm raportet mira, shtu normal, jo në ajsa me t'lonë metë,
I kam 2-3 anë ashtu apri këngëtare, veç i kam më shkon më abeti pak më shumë, po nuk jam tip që bëj zhurm edhe që më nxispres me një diçka edhe më kap, e kam pak si, pak si rafsh. Edhe nuk... Pak si rafsh, shumë si rafsh. Pak si rafsh. Po, ne asu që jam pra për lorjeve se që ta mua e zhujtre. Me nisë më marë, me si që dhe detaj që njënë, me shumë sen atërë të bjerë mus me full mas një kolegu se kolegu. Jo, qërë një përshëndetje krejtve, o boj, po... Me nisë, e gjërë me të rekrahin më të... Pak që i nga bu edhe i mund. E dim bo është njëjtë, nuk është më interesantë edhe nëse një gjithë. Po, e të një dusë një dora i të polirancitë në lajë për një me. Që apet ti e tip një me maj që shumë sa në e ki marrafsh, a dhe një kullë, unë e jam... Jo, nuk e marrë shumë atër zemës. Unë jam si tërshë të bedoj, gjakën zëtë. Ti se marrë atër zemës. Ti me këqyrë natyra, natyra që ashtu është. Ti natyren e ki postë, ti natyren e kene kështu. Mona ka qenë njëjtë kështu. Adelina është njëjtë. Edhe ti njëjtë, dhe më thonë. Ma impulsiv, dhe më thonë, ma jeni drejtë për drejtë. Po, unë jam si mami, se Adelina apet është pak... Në këtë raport ka ndryshu pak viteve të fundit, adin është pak ma e butë, kisha me thonë. Po. A mami, për që ato dhe kritikë kanë respektu, ta ka thonë tyrë, po ka vazhdu, dhe më thonë, ma vetë me ty, edhe ti e ke bu shok forever, adin. Po. E unë jam qështu, adin, nëse stafën tyrë, së fulli heqë. Edhe së mujmë, hitës mujmë e fullirat. Për që ato dhe, edhe njëm reagoj në momente, qesë shka kome, se së mujmë majtë mene. Sidomos kur, edhe në qëto rrana që sene. Në për shtete, më interesan, shtetet të cilat kjo faktikisht të keni vizitu, edhe 5 për këtëne, ndështë apo, vedhe ma pak, 5 për këtëne që keni një nostalgjie dhe të një, okej, e kom qëta për jetem. Në shjarri? Në një është Maldive, se është vendi i andrave dhe kam historin ti me personale. Dhe bashkë të në shku u te dërgjë. Mande i është Amerika. Po fulli veç për New York, se veç New York kom qenë, s'kom qenë vene tjera dhe shumë ku kalu mirë dhe më ka përqy vene shumë. Edhe e treta është Zvicra. Zvicra është. Pas po tri unë i veç u ba. Zvicra është shumë vene mirë. Unë e gjithmonë, gjithë intervjistë, kur ka ratë qike pytje, këmë thonë Spania, se te për gjithmonë ka pëlqyjë kultura e tyne, gjuha e tyne, muzika e tyne, gjithë shka e tyne, dhe patëm qenë të Tezaku i mami 2006-ën, te për pushimi ma i mirë njëtë në temë, dhe me thonë. Tjetër, Austria është në pëllot herë jam kumë, po më pëlqenë shumë si vend, krasim me Gjermaninë, edhe Zvicra është nice. Oshtë najsë, për diqysh me kënë Zvicranë të pak ma cjellë që në momente që e marim vesh qërë nacionaliteti e, më rollat si ka qketë bëdoj. Po, a dhen? Si ka qketë. A që atë bojnë e raport, ku për shkonë, në zdi gjithë jo dokë në e dyshim bëdoj. Ku për shkonë, në në cire, për shkonë, në shopin, kur këthehësh? Nesër sa ba këthejna, sa pare, njëherë më kanë thonë sa pare i kime vete, e të më qilun veç 40-50 euro. Ta shkomën kartel, e kartela krep të une. Krep, t'ish krep kartela, i kishtë dole fati. Kush po të pret, ashtë, sa miqë i familjarë, to? Që kam pare, ta. Po, a që mamin kurse vetëshin. Zdi, u do kështu ma, une, nuk t'i hibrito, a do kështu. Nuk e t'i dhe. Nuk e t'i dhe. Nuk e t'i dhe që mi e kërën barën zë depilona mu. Pre ati tipit aty se. Ka dhe në i shtetë pësë pëm kujtote. Në Ameriko, kur najsë pësë këm ri shumë me po, po kësha pas qëtë me shku apet. A shtetë që kam qëtë me vizitu, është t'i kur në Amerikë. Latine. Në shtetë që pak e di gjunë. Tek vera, kur jemi ndë këtashtë në këtë verë ku jemi, tek vera përgjësia. Ka në i verë që keni e zonë, kjo verë nuk u kone jemi. Po. Une s'ka dhe verë që këmë tonë që kjo verë është e jemi, po s'ka dhe verë që këmë tonë që kjo verë së kone jemi. Nuk kam, do me thonë, verë shumë, aje dhe verë shumë keqë. Si një farë, misë. Mësatare. Po, ka pos nëj sezon që u kom pak ma e zbetë se sezona tjetër, po ju shumë dalim ekstrem. Sa? Pe këshyri flokët se menzimi kam për një qëri ju pasat. Ka pos verë kër u konë
ma e keq që me nëjë prjetim ma të ronë, me disponim në shta ju shumë të mirë, kur profesionis ka e që shumë e kom qef. Për diri sa një kësisht ka pas e Vera ku e më konë shumë ma mirë, me gjitha. Apo kupton, ma komplit. Ma bagitume. Po, ma e kompletume, dhe më thonë, po, të shohë, isho Allah që ke verë është pak ma mirë. Epse s'ma mërmenja që kom e pas verë ma të keqë nërtë. Po pulli në aspektin emotiv. Po, emotiv, po, duhet. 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 Motorin. Duhet në dhe motorin edhe me qarku. Ndejti, ku shkani? Ujin? Sa e preferoni? Që unë përshamull me ndajt me muj, që që a e më durs, po a e në Hotel Palace, a o pishina, i ka kejt sanet e mund shme me hinoj përshamull, nuk jam adhuru si ujit. Në lojnë, me që kom marrë, po që kom marrë bikinit prom, se po që kjo fener me shku pësht, e me të bo une si virusi elitës 5, bro koni ri, me plak. Po, si mora, se pashtje se më trishet, fenerimi kastriotit, kacileshit, e dhe që, se shumë unë e desë për deti, te për edu. E dënë? Te për, te për. Me mujtë në deti kësha rru, po, me 30 gradë, jo që shtu 35. Se adin me mujtë dhe rejtë mindë, shkrejt për qefit e. Po, më përqen, edhe zakonisht shkoj njerë para sezone dhe njerë mas sezone. Para sezone me të shpisë, ma sezone me burin. Me përgjësi e keqë rrëva e këtë. Gjatë, kur së është në pushrime, kur së të ullë këtu, ja. Tu i e ikë në stafë. Po, po. Ja. Okej, unë në qëtë moment, dhe më thonë në atë kuptimin e fjallës, përshka këse unë gjithmonë në summer dhe në gjithmonë në koncertet e misionit të në kam diçka ndryshem, edhe ju fa fikisht për pos dëtyrës që e keni sëtë, unë e kam edhe një dëtyrë tjetër për juve të dyjave, përshka këse dyjat jeni shumë friendly, jeni shumë të hapme në nënën tjetër edhe shumë komunikative në biseda kështë. Kështu që unë për taj e prasin rrëvë që 3-4 pytje tip Zanfinës, 3-4 pytje Zanfina ty. Në rolin edhe në anën tjetër të prezentuësit, apo gjithë të talit, apo. Po. Njësja. Zanfina. E, po. Po. Ti si një këngëtare sukseshme. Më të rikon një... Sa vjeqare je? Sa vjeqare je? Shikoni, qështja e mushës është gjë relative. Një femër si une nuk fytet për moshë. Edhe pse po ndjehem si një njëri moshuari sinjur, që fletë për debat politik. Mirë. Zanfina, të regom një paracitja juaj e parë. Qëpar ndjenje, qëpar emocioni? Pa, shikam. Nëse të kujtohet? Isha fare vogël. Pa. Dhe dole në skenë. Pa. Kisha emocione. Zemra më rrihte pa ndaj, por nuk e disha, a që nga nëzirë, sa që nuk në bajmë më, fare, dhe që di që kam valzuar, kam kënduar, dhe me vrëpë kam ikur nga skena. Me të vërtet, shumë bukur. Po, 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 nuk mund të përshkrot në dokt me fjallë, që të shumë, po. Mirë, të regom Zanfina Ismaili, po? Jo, është Ismaili. Nëse nuk më madini më bjemrin, zonja Kajtazi, po. Mund të vetë t'in dërroj musafirë të neve. Tregoni ju lutem, tregoni gazetare që ju lutem. Ju ka ndodhë ndo një në skin, ndo një gafë këshu. Kuptoni shtikla, pa kështu tërzojnë, apo. Ti ju grisët fustani, apo. E jo, se gjithë më një fustani atë shkurë s'kanë qamë u grisë. Po. Po. Taket, po shembul, taket. Jo, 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 kove të fundet. Pas me rafsh po kënoj, masis po dal me adidas ka të doj. Do me thonë një këtë shumë rafsh. Jo, ngë, ngë, një herën pej, se duhë në ata është ma ba në pyqen. Jëmë konë të kënu, dha, dha, jep i zërë dhe. Po këthejnë afirma, se këshyri i mamin, përshka mamin, diqka mi kishë bo të rrët, thash. Po dalë më skinë, sërë që u bo. Të roa, thash, tesa, e mona me lesh barën do. E me u papë si bisht këtu. Për dhe mona ka ragu shpejtë që arë dhe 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 ka papë stesën. Ska lidhje.
Gjëra që ndodhin. Normal. Ishtë bo si besht, u do kësha si maqar, adin, të këci, urne, jepi zërë, wow, publika të u kalë, të të nënë veçat në atë, po po, nuk ke beson, nuk më ishin me hi. Ama përshim shkon ftyra me extension. Masi se më kanë gjiru, miro. Mire, e po mire. Sa pytje mi bane? Tri. Ja, ton tri mi t'i bane. Se shumë, mi kumar përgjigjet shumë t'mira. Masi shumë kujtohet që me vetë, t'i mira. Tri pytje t'gjede. Ta është rolin e gazetare si. A bën që t'lukë dhe përdorë si laps? Si laps? Zonja Ryve. Si një analisti politike e gjendje sot me të keqin e Kosovë? Qëfarë me ndoni, si kur do bëhet liberalizimi i vizave, si pas me ndimi të tuaj, kur do bëhet kjo? Shoqja gazetare, në emision keni ftuar artiste jo politikane. Vërtet? Për mu pas ka përzi arorni hekoku! E vazhdojmë pytjen tjetër, lutën. Pytja tjetër, po... Cili me ndoni se ka qenë momenti me sukses shumë në karirën tuaj si artistike, si kurse këngëtare. Edhe qëfar me ndoni për gjeneratet e rejat e cilat për dali si kurdat pashiut? Qetëso, sepse nuk mund t'i mbajnë mund gjitha pjetët. Unë jam gazetare, të lutem shumë, më ke mbajnë mund dëllë nga emisioni, këtu nuk kemi kohë. Ko ngutemi kamermani, ka me shku të gruja. O gutu? O shikoje derën. A mdi qa. Po më prete dhe zantina i smajli. Shikoje mrapa. Ju kanë bërë flokëci shtrigë, mali për sërish për prete. Do përgjigjesh apo jo? Nuk kam kohë, kuptan? Por, banëm. Okej, momenti më i sukses që me karjere të duaj artisti. Ti si kurse aktore, si kurse këngëtare. Dhe qëver me ndoni për gjeneratat e reja? Që më doni si kurse kurdat pas shqiut edhe e mega shumë të sukseshme. A me ndoni se ato ju kanë shkelur këntare si ty dhe Zamfina i Zalmi. Gorë që tuk esh me lëtë, du pare për këtu mërë. Nuk është prishurtare, Grini. Mirë, mirë. Saj përket suksesit e më të madhë, jam akoma duke pritur. Dhe saj përket këngëtareve si kurda, me të vërtit janë po si kurda. Po... E shikoni, e shikues të ndëruan. Riva Hajtazi, sa po deklaro se këngëtaret janë këpurda. Do me thonë, i nënshmo në mënyrën më të keqe të mundshme, pa thënë, unë asë një pyetje të vetme. Vazhdo të lutem? Se të shkoj ftyra, po? Vazhdo. Vështë pak, se kam emocione. Frigoheni nga kamerat, do me thonë kamerafobje keni. Shini sërish një gath i Ryva Kajtazit. Bëhet por live në emision. Nuk mojma. Ja të kishtë. Kur me kërë që të me lëftë në emision. Si me pas pira kipë doj. Vazhdo pjutem. Nuk kemi kohë këtu për pritje të juaja. Shikoni, ora është bërë 2-5 minuta në dy kemi filluar. Saj përket, zoja gazetare së më tranove. Saj përket shkeljes... E thoni sunja me shmendur, do me thonë, gafi i tret i Ryva Kajtazit, shkon duke rën. E ju lutem shumë, tani do t'a gjirojmë duke rën nga pati i pes në përshimë, është gati për vetëratë. Saj përket këmëtareve të reja cilat e kanë shkelju Ryva Kajtazit dhe Zamfina Ismailin, apo, okej, a ju kolegja e në? E po, njona, ishte veshur disaster. Nuk besoj se nga kanë shkelur, sepse... Vërtet ndon ashtu, apo e tuasa vetëm se jemi para kamerave, këta? Sigurisht, përshka të kamerave. A po? Po, është normalë, normalë është po. Ma bile gojë. Të shumë përgjizit e mja, falim dirit. Jo, kam ende pyetje. Tri, bërë, ju lutem, tri pyetje ishte. Jo, lavi më herët, ma ta, se kemi kopër 4... Derin 5! Derin 5 pyetje, po. Mirë, vazhdojnë, zanë fina. Zonja gazetare. Si po ju ecën biznesi, Ryva? Kemi ndëgjuar se ju, për pas që këndoni në Dasma, do me thonjë një këngëtare shumë e kërkuar që do të thotë se keni një gjiro logari bankare të majme, po, shikues të ndëruar kjo vilonë nga parat, bën këngës gjdo vit, është aktore, ka një biznes të vetin të i për profitabil në Prishtinë,
shet nga të gjitha llojet e extension, të cilat unë nuk i vendos sepse jam natyrale, kuptoni? Edhe shet fustana nga dizajneri më i njohur në Turqi, Tarik Ediz. Dhe i shet me çmime tepër të mëdha, sa për ta rruar popullin. Si po ju ecën biznesi, dashur? Kemi dëgjuar se në të gjitha sferat e biznesit keni pasur sukses. A mendoni se kjo është? Është jo, nuk është ka dalje, nuk e kohë, nuk e kohë. Nuk e ko. Përgjigju, nuk e përcekton të pyetje dyre. Qenë ke evonuar, dashur, evonuar. E kupton do të evonuar? Sa më një kama me lami, krej se zonën e lini. Me muajtë një intervitet. Kjo gjoq, kjo gjoq ke pas një gabu profesione, po pësë shkëm për gazetarë, s'pë të një kargoja. Unë janë gazetarë, nga Tirana, t'lutem. Jam e njoftë të rullë. E vëreja kur erdhe në fillim, kishe emocion. Kisha. Dhe atheve të me veti, kjo të mua do të më bëj mafë. A the vetë me vete, e di, jam shumë e shkafë. Qukem, nuk e nevoj me kollë, flasë unë në vend tëndë, kupton? Dhe ke thënë, kjo nuk do më njerë fare të flasë, e kishe shansën tëndë, nuk e shfridzove, do me thënë, nuk e një oratore, e shkëllqyër. Kemi minduar se je, do me thënë, se fletë, se fletë, unë po flasë. Se fletë. Qka e? Qka e mëtër? Një pyetje të fundit fare... Mirë, mirë. E fare, fare, fare. Mirë, se këto i kryba këto marë. Ishin përgjigje shumë eksakte dhe nga të regojë se sezonën verore për afërsisht e nxjerë 100.000 euro. Dhe me thënë që derisa populli vdes nga uria këngëtarit si kjojt, ca tjera kolege, fleni në para, e vërtet? A është e vërtet si ju, Ulva Kajtazi? E keni krevatin sa për të mbulluar parat? Nuk është dyshek, do më thonë. I bjerë, është para, krejt. Të mbulluara. Po jo, nuk e go. Po jo. Po, po, të dashër shikues, populli onë des nga uria një këngëtare, thot që fleni në para. Debati u mbyll e ju du të jem shumë e ma cjell një cawi se kam dehidru komple. Shumë kur me një teme nuk më ka ndonë në mision me... Unë e hu pa kontrolën. Me që është definitivisht një gjatë. Êshtë të presh shminka? I falem dirit shumë për atmosferen. Shkallë! E di që nonën tjetër shikuesit edhe janë knosh, nimi një ndryshim komplet i juje. Për e qëra shtatë na jepës dhe tyre, se di shka ko knasht që unë kom djatë së zë shobë. Po, me të mira, me të mira. Kjo është ajo gjemë kryesore. Zot hajrë që kemi kisha, hajrë. E di që kong të juja kam pas sukses, mënjerë si dullen nonën tjetër, edhe mënjerë u klikun, u dëgjun, pat komente shumë të mira, qo për zanin dhe më thonë për kongën, qo për dhe për ryven, kërë që mund vjen mirë për dyat që nonën tjetër edhe sezonën e vele se fillut, e di që me ty zanë do të takohemi, jemi ko pas kohë edhe në për disa koncerte jemi bashkë, kërë që kemi me qenë bashkë edhe sidomos të këprizreni. Në fakt në prizem, kemi me qenë edhe bashkë. Mos poftofesh, se s'ke mafë. Kamermonin për ngutë. Kamermonave për ngutë. Ryv, dëtyra juj është për juve dyjave. Shumë afër këtu. Hotelit ku që jemi duke qëndruar të Hotel Palace. Ku ta fa ku që anashtë në vërë. Afër është Pista Kosova, ku e dim që zakonisht gjatë gjithë sezonës veles. Pisa Kosova ka shumë e shumë këngëtarë cilë këndojnë edhe ka muzikë live. Po në anën tjetër ata e kanë edhe një dokale atje, e kështë që ju dyjat, njëna Zampina në shank, ryva kamariere. Dhe shka s'mu që më ryva, më të dhe dhe. Dhe më tonë kamarierja dhe shankistja. Po. Keni provu në herë kur njëtë? Jo. Po. Po. Në shank, po. Po. Po, o konë gjatë luftës, ku këna najtë gëstivarë, e ta është të këtu, kënë do me thonë shpia, po është të kënë një... Si barë? Pizzeri, kafe që restoran, all in one, jënë kënë, e shkoj shaka njerë në shangë, loj shaka gota, ka njerë veç sa këmë leshin me qitë, dikur edhe kafe, për më kënë shumë e vogël, sa këmë mujtë i pasë, si. Veç, këmë pasë pak përgoj, për prea tjerë që të këmë harru, se kërë mu. Okej. Veç më pëlqenë. Kështë që e di që këtu momente, unë i tëmë shikuzve që të qëndrojnë me ne, përshka këse është bloku marketingut, me njerë pas marketingut vjen dëtyra e juj, ose jo, me marketing nuk shkojmë, përshka këse e transmitojmë videoklipin e Zampinës,
pastaj shkojmë te detyra atje, e pas detyrës shkon videoklipi i Rryves, kështu që kështu të jetë. Keni me thonë diçka se për shkak se atje në detyrë nuk flasim, po këtu keni me thonë diçka për shikuesit, për gjithat atë cilët janë bashkë këtë të djene bashkë me neve, ata cilët faktikisht ju dojnë, ju qmojnë, ju respektojnë. Do të stepen nga kjo intervista jo në tashme, se s'na kam po që është të uqara vishë. Ma e lojna stup të atë pa punë. Po, shpresoj që kena dojnë bilit faktën fani. Masë është intervjista e parë, vendosëa me treguanën të emë se unë kryo më disponim. Kritë kanë qëfë me najtë mu se bëjë shumë hajgare, dhe më thonë sot jam në trepë të mirë. Edhe kisha shrydzu rastër, mi falenderu gjithë shy shfansat, ama edhe njerës e thjeshtë, dhe më thonë cilët mu kanë drejtu në rjetës sociali, edhe më kanë thonë shumë përkraje, kanë kërku prej me më këthy, me vazhdu punën nërmali edhe insistimi jatë labë ka qenë me vendë se ti e ke ditë mënyrën e shërimit edhe falimderit krejtve prej zemrës, kështu po thëmë edhe kjo është arsye pse kom vazhdu me punu, se më konë me dy menet që ka me bo, po shpresoj që ka mu bo mirë që ka që. Unë kam përmend disa herë dhe thëmë, sidomos momentin kër kam qenë bashkë me Dafina në emision kur këmë tonë që së shpeti kam e ponë Zamfina, fansat me njerë, kam prit me njerë që nga java tjetër që ti do t'jesh pjesë. Po, edhe më portale, kishë pas dalë, më kam zonë. Po, gjitha dhe më tonë dula jo, po unë u kesh kuptu për shka se unë kam tonë së shpeti. Duhet më këthy, duhet, për shka... Po, se portale, jo rol, kesh kuptu. Po, si të që tjetë dhe më tonë më më gëzon fakti që ti je këthy, në anën tjetër, ti u shdasht më këthy, pa tjetër, nuk ka shdasht as pak me mendu anën a më këthy, a mës më këthy, për shkak se ti e dinë fortë mirë se gjithë mundin edhe jetën që e ka japë për juve, për me arrit diku edhe për me pas një sukses. Kështë që duhet pa tjetër për mës mundalë. Shkojmë të detyra, falim derit shumë, ju dua shumë. Hajde, kushë po. Edhe... Isha ala veç për të mirë. A do përnë e përnë e përnë e të shofim, a? A ti bërna do kofë që atje që për ju presim. Ka tjera që për ju presim. A ti bërna do kofë që atje për shkojmë me kongën edhe me videoklipin e Zamfina Ismailit, edhe pas taj këthejhemi bashkë në dëtyre në tyre, edhe pas asaj është edhe kongëa e Rryves, si të vjenë.